të dashur maturant, ju që keni që jeni këtu dhe të tjerët që na ndjekin përmes mediave, tani që keni mbaruar arsimin e mesëm, ju keni dilema se ku ta ndërtori karrierën tuaj akademike, në çfarë drejtimi, çfarë duhet të bëni, çfarë profesioni, shumë pyetje tjera që rrotullohen në kokën tuaj për momentin. Dhe këtu nuk mund të ndihmoj askush, as edhe ne. Do të vendosni vetë se çfarë dëshironi të studioni, sepse bëhet fjalë për jetën tuaj, për ardhmërinë tuaj. Ne si Universiteti Nën Terezë në Shkup, dëshirojmë t'ju informojmë me ofertën tonë akademike, dëshirojmë t'ju ndihmojmë që të krijoni më lehtë një mendim në bazë të ti të së cilit do të vendosni se çfarë dëshironi të bëni, çfarë dëshironi të studioni në të ardhmen. Universiteti Nën Terezë është i vetmi institucion publik i arsimit lart në gjuhën shqipe në kryeqytet. Është shtëpi me 3000 studentë dhe nga si vjet përfundimisht edhe me shtëpinë e vet në një hapësirë prej 50.000 metra shkatror. Unë jam këtu të ju ftoj që ju të bashkangjiteni këtyre 3000 bashkëmoshëtarëve tuaj student, sepse vetëm të bashkuar jemi më të fortë, më të dishëm dhe më përparimtar. Është me të vërtet një knaci sot që të jemi pjesëmarrës në ditët e hapura të universitetit tuaj. Universitet i cili i dha tjetër ngjyrë, i dha tjetër pasqyrë kryeqendrës sonë të lashtë qytetit të Shkupit. Pra një universitet jo larg i formuar, por me një staf profesional, me një staf i cili me të vërtet jam i bindur që do të argumentojnë dhe do të arsyeton vetë vetën me plot kuptimin e fjales profesor për t'ju dhënë mundësin që ju sa më tepër të absorboni dituri. Është një universitet ku për momentin funksionojnë 5 fakultete me 25 programe studimore, të ciklit të parë të studimeve bazike dhe të ciklit të dytë të asaj të magistraturës. Pra për një kohë të shkurt, kemi arritur me këtë universitet të hapim edhe një dritare, edhe një dertë madhe që ju gjithë të dashur nxënës të keni mundësi të studioni në këtë universitet. Këto ditë të hapura me siguri se do të na shërbejnë gjithë neve për shkak se do të na japin mundësinë që sa më tepër të informohemi rreth programeve studimore dhe rreth fakulteteve në fjalë dhe funksionimit të tyre. Vjen mirë që udhëtësia e universitetit ndërmerr këto aktivitete që ta bën më të qartë për çdo të ri, për çdo të re në orientimin e vetë që çfarë do të studion. Gjithashtu edhe prezantusja në mënyrë shkëlqishme arriti që ta shfaq efektin se për çka kemi edhe ftesën ne këtu në cilësinë e kryetarëve të komunave dhe gjithë kjo aktivitet që bëhet vetëm e vetëm që maturantët ta gjenë vetën në drejtimet e dura që janë të bollshme dhe gjithsesi edhe po zgjerohet në këtë universitet. Unë jam në rrjedha edhe si ka fillu edhe deri këtu si ka mbri dhe gjithsesi se nuk ka qenë një rrugë e lehtë, por zoti rektor, zoti Zeqiri uroj që me vitin akademik të mund të pim një kafe dhe në godinën e re që do të mundëson kushte më të mira edhe për studentët, edhe për ligjerusit dhe gjithë kjo të shërben për rinin shqiptare jo vetëm mundësi arsimimi, jo vetëm mundësi e ngritjes së nivelit akademik, por edhe identifikim i rinis shqiptare dhe të tjerve që dojnë të studiojnë, pasi që kjo ka qenë një nevoj, një domosdoshmëri dhe besoj me stafin, me profesorët dhe me vullnetin e pathishëm të rinis, mendoj se gjithë bashkë do t'ja dalim dhe shpresoj, uroj që këta aktivitete të ditëve të hapura do të hapin horizonte, do të hapin ide dhe mendime si për maturantët,
ashtu edhe për mësimdhënësit gjithësisht profesorëve. Falënderit shumë, ju uroj suksese edhe të më të tjeshme. Falënderit.